Maria Gjok Smakaj thot: "Çuditem që të kanë kushtuar kohë televizion me këto broçkulla." Broçkulla, këto janë për ty edhe shoqet e tuja. Nuk janë për njerëzit normal. Ose ma mirë me thanë, njerëzit që janë njerëz, që nuk ja dojnë të keqen kërkujt, që shofin punë të veta, sepse me dash të vedin, është gjoja ma kryesore në jetë. Se nuk mundën me dash të jetë, në që se nuk dojnë vedin. E në gratë, shpesh, e harrojmë vedin, të mundu për familjen, të mundu për burrin, të mundu për fëmijët, por duhet me dash vedin, pra, duhet me dash vedin. Mësoj edhe ti me dash vedin, e mos rritu nxjerr vnerë, se kur ta dush ti vedin, do të dujnë edhe tjerët, edhe s'keni pas ma këta fjalore. Okej? Me dash vedin dhe tonë forcën, e ka me dash edhe fëmijët, e ka me dash burri, e tonë. Po nuk e deshte vedin, s'ka si me dash kush.